Një fond për 25 milion lekësh të reja është akorduar nga programi Adisa për kthimin e konviktit Safet Spahiu në zyrë shërbimesh për qytetarët. E pranishme në inspektimin e punimeve ishte edhe ish zëvendës kryeminist Sinida Mesi, e cila është shpresë se kjo godinë do kthehet në shërbim për komunitet. Do jetë një zyrë me një ndalesë që ofron shërbimet e 19 institucioneve. Me fjalët e tjera, qytetarët shkodranë nuk kanë më nevojë që të shkojnë nga njëra zyrë në zyrën tjetër, qoftë të zyrat e hipotekës, sigurimeve shoqërore, për pensione, kërkesa dhe ankesa të tjera nga gjitha institucionet e qeverisë qendrore, do i kenë të ofruara në këtë godinë. Nga ana tjetër, Mesi foli edhe për investimet në rrugën e Velipojës, në Shirok-Zogaj, si dhe për bypassin. Në pjesën e Velipojës dhe në Shirok është një proces bashkëpunimit midis qeverisë qendrore dhe bashkisë për pjesën e shpronësimit, pasi pa shpronësuar, pa nxjerr, pa dalë lista e detajuar nga ana bashkisë, pa kaluar dhe VKM-ja pranë Këshillit të Ministrave, sigurisht që procesi i shpronësimeve nuk mund të realizohet. Kështu që këtu kërkohet maksimalisht bashkëpunimi me bashkinë me qëllim që ky proces të mbarojë sa më parë, që ta ndjekim nga ana Këshillit të Ministrave dhe ta akordohet fondi. Fondi është i buxhetuar, kështu që nuk ka asnjë merak, thjesht është çështja, le të themi, procedurale. E di që keni ndjekur me shumë shqetësim dhe problematike në rrugën e Velipojës, ku një pjesë, një segment ka pasur, le të themi, shembje. Inxhinierët kanë identifikuar problemin. Faktikisht ka qenë gjithmonë me një pikë pyetje nëse rruga do vazhdonte të ecën trajektorin e vjetër apo të bëhet, le të themi, trajektoria e re sikurse është sot, por duke pasur, le të themi, nga ana gjeologjike, problematik në lidhje me urat nëntoksor, problemi është identifikuar, fondet janë të alokuara dhe së shpeti do filloj dhe pjesa e riparimit, le të themi, të ati segmenti. Çfarë është më rëndësishme për mua në rrugën e Velipojës, është që jo vetëm të mbarojnë, le të themi, kjo problematik dhe pjesa e shpronësimit në një zonë që ju e dini shumë mirë, por që ne vetë vazhdojmë me tutje me pjesën e projektit nga pjesa ku mbaron, le të themi, rruga e Velipojës që është në fshatin Kulaj, deri te pjesa e Bregdetit dhe shumë e interesuar bashkë me fondin e shqiptar të zhvillimit të bëjmë dhe një projekt në lidhje me rrugët dytësore në Velipoj. Kjo ishte dalja parë e ish zëvendës kryeministes Sinida Mesi, një herësh edhe deputete e qarkut të Shkodrës pas shkarkimit nga posti zëvendës kryeministres.